Po nga që mirë, në fillimet ka qënë mirë, pasaj si shqiptarët fillon duke bërë gjërat, vjedhje, gjëra këshu. Ja, ke marrë pjesë në më thëllë për tohë, të vjedhje, si që më formatë. Jo, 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 unë për vetë jo. Ke qënë emigrant më përpa? Kam qënë në emigrim, në Greqi kam qënë, por nuk ka si vendi jatë, nuk e... Si e përshkruan eksperiencën të ndërme në Greqi, do më thënë, qëfar ke punuar, sa e vështirë ka qënë aty, ose si stilë e shi njerëzit me emigrantët? Po nga që mirë, në fillimet ka qënë mirë, pasaj si shqiptarët fillon duke bërë gjërat, vjedhje, gjëra këshu. Ja, ke marrë pjesë në thënë për to, do më thënë për to vjedhje, si që më formatë. Ja, jo, jo, unë për vetë, jo. Ke punuar gjithë mërë me djerës? Nuk jam nga, jo, me djerës, këm punu gjithë mërë. Edhe këm marrë këtu ku jam sot, jam shumë mirë. Tani, një mesazh për të rinjë shqiptarë që largohen ka shumë. Qa duhet bëjnë ata që të frenojnë këtë largimin? Ose do më thënë, a duhet të jenë më të duruar, ose a duhet jenë më kërkues? Qa duhet bëjnë? Duhet të jenë më kërkues, duhet punojnë, se rinja sot Shqipëri vetëm rinjë në për kafe. Po t'i shofë shkafe dhe i ke plot. Vetëm kërkojnë nga babi, nga vlaj, nga dikush që ka jashtë shtetit. Kërkojnë lekë, ata duhet punojnë, po t'punojnë, duhet shofin vetë edhe e tesnë, edhe si nxjerret leku, e kupton. Dhe pas e do i pëlqedha ti, do të filloj të rregulloj vetë jetën këtu në Shqipëri. Pse të dalë vetëm jashtë? Ku ka më mirë se vendi jotë? Kur shkoj jashtë shtetit, ato që janë për shembull banalie, kuptohet. Nuk të trajtojnë. Nuk trajtojnë bash ashtu si duhet. Po mbahet edhe sjellje, si sjellesh, si e rregullon vetë, a kuptoh? Marrdhënien me njerëzit me. Ai që shkoi para parë ka shumë vështirë. Kur i ke ditë në Greqi, domethënë si ke ikur? Ke ikur me shoqërinë, ke ikur me familjen, si? Jo, kam ikur me shoqëri. Sa e vështirë ka qenë që ta ambientoheshe në Greqi, domethënë, në fillim? Në fillim ka qenë shumë e vështirë, se nuk dija gjuhën. Pastaj me kalimin e kohës, avash avash, puna me njerëz, me grek, komunikimi, mësova edhe gjuhën. Pastaj u normalizua çdo gjë.